अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से यूके जलसा सालाना की आमद है। Me bekimin e Allahut të lartësuar, अगले जुमा से Gjelsa Salana e Anglisë सालाना शुरू हो रहा है। është afruar dhe inshallah ajo po fillon nga Gjumaja e ardhshme, के फजल से मुख्तलिफ inshallah. शोबाजात का Me bekimin e Zotit të lartësuar, हस्ब साबिक vullnetarët वक्त ले रहे हैं e sektorëve të ndryshëm और si gjithmonë चलाने की तैयारी के लिए po japin kohën e tyre और कुर्बानी का dhe duke bërë sakrifica, यहाँ आने वाले tërësisht janë të angazhuar në përgatitjet e Gjelsa Salanës. जमात मेहमान जो हैं Miqt jo ahmedian हर साल आते हैं, që marrin pjesë në këtë gjelsa, वो हैरान होते हैं कि që vinë çdo vit, आर्जी तौर पर befasohen duke parë se si një qytet i vogël vjen në jetë, और ये काम सिर्फ 10-15 दिन में हो ku ata do të kenë qasje për të gjitha shërbimet e nevojshme, कि शायद dhe gjithë kjo punë kryhet vetëm brenda 10 apo 15 ditësh. मुहारत रखने वालों से ये काम Disa njerëz jo ahmedian kujtojnë që kjo punë ndoshta bëhet nga profesionistët që paguhen, edhe shpenzohet një sasi e madhe parash për këtë punë. कि ये सब कुछ अहमदी वॉलंटियर्स करते हैं Por kur u thuhet और që gjithë këtë punë bëjnë vullnetarët ahmedian, का të cilët अपनी अमली जिंदगी में इन कामों से në jetën e tyre të zakonshme तो ये बात जैसे कि मैंने कहा nuk kanë fare lidhje me këto profesione. बस बनती है। Atëherë, बेशक si që tregova, कुछ ata befasohen pa mas. काम जो है पैरों से भी करवाया जाता है, Pa dyshim, लेकिन अल्लाह ताला के një pjesë e vogël e punës 70-75% काम kryhet edhe me të tjerët, कामों के जरिए अंजाम पाता है। por me bekimin e Zotit të lartësuar, 70 apo 75% të punës बच्चे भी हैं, e bëjnë vullnetarët e xhamatit, ndër të cilët ka edhe të moshuar, të rinj, fëmijë dhe ka edhe gra. यही कारकुन पूरे Përveç përgatitjeve, edhe gjatë ditëve të gjallësës, gjithë organizimin e kontrollojnë po këta vullnetarë, संभालते हैं, dhe këtë punë मजबूरी ata e bëjnë me një patos dhe emocion të fortë. संभालते हैं और हर किस्म का काम Nuk e bëjnë me ndonjë detyrim. किसी और के कर लेते हैं। Ata e organizojnë gjallësën
dhe bëjnë çdo punë pa ndonjë droje, sepse dëshirojnë të shërbejnë mysafirëve, ये बहुत बड़ा miqve एहसास है të Mesihut të premtuar alayhis salam. जो ये सब काम करते हैं Prandaj और साल kjo me të vërtet është një nder shumë i madh për të gjithë ata që e bëjnë këtë punë dhe vazhdojnë të punojnë në këtë mënyrë nga shumë vite me radhë dhe e bëjnë në mënyrë të shkëlqyer. और मेहमान नवाज Sipas praktikës sime, बारे में बताते një javë para gjalsës i këshilloj vullnetarët कुछ कहूँगा për punët e tyre dhe për mikpritjen që duhet të bëjnë mysafirëve të Mesihut të premtuar alayhis salam. Kështu që बाज दफा edhe sot क्या dëshiroj të flas diçka rreth kësaj teme, नया जोश sepse nga rikujtimi njeriu ja kushton vëmendjen më shumë. इस वक्त सिर्फ Disa herë, disa ngjarje dhe këshilla që përmenden u japin një vrull të ri vullnetarëve. इस जलसे में Këtë veçori tani për tani e ka vetëm Gjalsa Salana e Anglisë. Pra, vullnetarët e Gjalsës Salanës së Anglisë e kanë këtë veçori që veçanërisht atyre u jepen këshilla për të shërbyer mysafirëve apo miqve të Mesihut të premtuar alayhis salam. अहमियत के बारे में Kjo nuk është për arsye कहा जाता है që ये इसलिए vullnetarët e xhamatit Ahmedia काम करने të Anglisë kanë ndonjë mangësi në pasionin e tyre të punës वालों की कमी dhe और दुनिया के मालिक के कारकुनान ज्यादा vullnetarët e xhamateve të vendeve të tjera punojnë me më shumë pasion se këta. Jo, nuk është kështu. कि यूके के जलसे की अहमियत Por kjo ndodh sepse दुनिया के किसी भी मुल्क के जलसे rëndësia e Gjalsa Salanas së Anglisë tani për tani ज्यादा है është më e madhe se sa Gjalsa Salana Gjalsa Salana e ndonjë vendi tjetër të botës. ये जलसा Do me thënë nga 27 apo 28 vitet e kaluara, Gjalsa Salana e Anglisë e ka këtë veçori mbi vendet e tjera. में Sepse kjo gjalsa, की sepse kjo gjelse ka marrë formën लेकिन e një gjelse ndërkombëtare. जब से पाकिस्तान में जलसों Pjesëmarrja e kalifit të kohës nuk është e domosdoshme në asnjë Gjalsa Salana tjetër të botës, përveç këtu. यहाँ जलसे मुनक़िद Dhe kjo ndodh që kur पाकिस्तान में Pakistani e ka ndaluar xhamatin ton जलसा पे पाबंदी të organizojë Gjalsa Salanën e tij. अहमदियों पर पाकिस्तानी अहमदियों पर जमीन तंग कही जाने की वजह से Për këtë shkak खलीफा वक्त के यहाँ आने dhe për shkak të shtrëngimeve të padrejta që u bëhen ahmedianëve të Pakistanit, मरकज बनाने për shkak të mërgimit të kalifit të kohës nga Pakistani në Angli, की जैसा कि मैंने कहा गुज़श्ता për shkak që xhamati e ka qendrën në Londër ये शमूलियत pas këtyre ngjarjeve, में एक लाख siç u tregova, afërsisht nga 28 vitet e kaluara, pjesëmarrja e kalifit të xhamatit është bërë pjesë e domosdoshme në Gjalsa Salanën e Anglisë. और गैर जमाती मेहमान आते Për këtë arsye, nga çdo cep हैं कि अहमदियों के नजदीक i botës vinë ahmedian dhe jo ahmedian për të marrë pjesë në këtë gjalse. यूके का जलसा सालाना अब Tek ahmedianët dhe jo ahmedianët, नहीं रहा Gjalsa Salana e Anglisë tashmë konsiderohet jo vetëm si gjalsa e Anglisë apo pra jo vetëm si gjalsa e Anglisë, por si Gjalsa Salana ndërkombëtare, siç u tregova pak më parë. बस इस लिहाज Arsyeja është që यहाँ के इंतजाम kalifi i kohës aktualisht banon këtu. Për këtë arsye, इंतजामात की वसत edhe organizimet e kësaj gjelse tashmë janë zgjeruar. यहाँ आने वाले मेहमानों की तवक्कुआत Gjithashtu, कुछ ज्यादा edhe miqt që vinë këtu presin më shumë gjëra se sa और यहाँ की ata që shkojnë në vendet e tjera. फिक्र ज्यादा होती है कि Për këtë arsye, edhe unë, edhe organizatorët e kësaj gjelse नवाजी की जाए kemi më shumë merak që mysafirët që vinë të priten ashtu siç duhet, और इसके लिए कोशिश भी होती है të bëhen organizimet ashtu siç duhet. कि ज्यादा से ज्यादा Për këtë bëhen edhe përpjekje जिस हद तक बेहतरी की जा सकती है की जाए që të bëjmë përmirësime të mundshme në organizimet. बाज़ औक़ात बाज़ दफा Për këtë arsye, जाती ज्यादा हो disa herë
bëhen edhe më shumë shpenzime, और जो कि जमात të cilat xhamati i Anglisë nuk i përballon dot. गो के अक्सर हिस्सा जलसा सालाना Edhe pse का pjesa më e madhe e shpenzimeve të Gjalsa Salanës बहरहाल mbulohet nga xhamati i Anglisë, 30-35% हिस्सा या बाज़ pra nga xhamati vendas, अखराजात por में edhe qendra kontribuon 30 apo 35% të shpenzimeve, बर्दाश्त करने पड़ते madje nga një herë edhe më shumë. हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि बाज़ दबाएं बाज़ दफ़ा ये इजहार कर देती हैं Këto gjëra po ju tregoj sepse disa njerëz nga një herë shprehen duke thënë që qendra po e mbingarkon Anglisë. कुर्बानी करने वालों की है। Edhe pse pjesa dërmuese e xhamatit të Anglisë यही चाहती है është ajo që bën sakrifica, या चाहे e cila duke marrë parasysh bekimet e gjallësës dëshiron që të gjitha shpenzimet e kësaj gjallëse të mbulojë xhamati vendas. चंद Edhe unë kështu shpresoj për e tyre, बेचैनी पैदा करने की कोशिश करते हैं por और फिर क्योंकि ka disa, मरकजी जलसे की हैसियत है जैसा कि मैंने कहा इसलिए ekzistojnë disa që dëshirojnë të krijojnë shqetësim, अपना edhe ata e bëjnë punën e tyre. हिस्सा इसमें डाला जाए। Përveç kësaj, siç ju tregova, ये जिक्र कर रहा që përderisa gjallësa e Anglisë mori formën e një gjallëse ndërkombëtare, prandaj edhe qendra mendon se është detyra e saj të kontribuojë për këtë gjallëse. की जिम्मेदारी भी Sidoqoftë, po thosha që gjallësa salana e Anglisë në sy të botës konsiderohet si një gjallëse ndërkombëtare. इसलिए Për këtë arsye, rritet shumë edhe përgjegjësia e organizatorëve të kësaj gjallëse dhe edhe unë shqetësohem më shumë për këtë. दुनिया के अहमदियों की नजर Prandaj, और इस हवाले से para gjallësës u tërheq vëmendjen vullnetarëve që syt e të gjithë antarëve të xhamatit në mbar botën, ममालिक से edhe të atyre që nuk janë ahmedian, बात का जिक्र por marrin pjesë në këtë gjallëse, ndër të cilët janë edhe personalitete të larta, उनकी नजर politikan, के इंसामात और intelektual, syt e të gjithëve janë drejt vullnetarëve, इसलिए कारकुनान drejt vullnetarëve të kësaj gjallëse. रवैये Për këtë arsye, उनके काम के तरीक sjellja e vullnetarëve, उनकी मेहमान नवाजी के मयार mënyra e tyre, इंसानी e punës, इरादों के मुताबिक virtytet e tyre, mikpritja e tyre duhet të jenë të një niveli sa më të lartë sipas aftësive që mund të ketë njeriu. ड्यूटियों पर मुकर Dhe për të arritur këtë nivel, çdo vullnetar, qoftë burr apo grua, qoftë fëmijë apo i moshuar, और të हमेशा cilit i është dhënë ndonjë detyrë, të përpiqet maksimalisht dhe gjithmonë pas gjallësës mysafirët të mbeten të kënaqur, आने वाले si ndodhi deri më tani, मेहमान siç ndodhi deri më tani. कारकुनान की मेहमान नवाजी की तारीफ करते रहे Pra, इस साल भी और हमेशा ये कोशिश होनी चाहिए कि ये मयार nuk duhet të bjerë ky nivel i mikpritjes. हर साल मयार पर Madje duhet të ngrihet मोमिन का çdo vit. पीछे नहीं हटता बल्कि आगे बढ़ता चला जाता Hapi i besimtarit तरक्की की तरफ nuk shkon brapa, por ai gjithnjë shkon përpara. कोई मामूली वस्त नहीं है Gjithmonë duhet të ecim drejt përparimit. बल्कि ऐसी नेकी Mikpritja nuk është ndonjë virtyt i thjesht, por ajo është aq e rëndësishme saqë përmendet edhe në Kuranin famlart. एक मेहमान नवाजी Besimtarët urdhërohen जो që ata të bëjnë garë në veprat e mira. Një mikpritje është लाख वाला ajo që bëjnë në përgjithësi gjithë njerëzit e botës. उसकी Çdo njeri që ka virtyte të mira bën mikpritje të tillë. की वजह से लेकिन सवाब का Edhe ajo është e rëndësishme. Dhe nga që mikpritësi i tillë shërben krijesës së Zotit, लिल्लाह ndaj edhe mund të shpërblehet prej Zotit për mikpritjen e tij. मेहमान ना हो कोई अजीज रिश्तेदार ना हो कोई दुनियावी गरज Por kjo vepër bëhet vetëm për hir të Zotit. के लिए मेहमान नवाजी हो तो फिर यकीनन ऐसी मेहमान नवाजी अल्लाह ताला Pra, kur miqt nuk janë personale, दोहरा अजर पाने वाली ë?
nuk janë nga ata nga të afërmit apo miqt, nuk kanë ndonjë qëllim material, por me vetmuhim të plot të bëhet mikpritja vetëm për të fituar pëlqimin e Zotit, atëherë ajo patjetër fiton shpërblim të dy fisht nga Zoti. Siç u tregova që edhe Allahu i lartësuar na ka tërhequr vëmendjen për mikpritjen në Kur'anin famlart. Ka përmendur edhe mikpritjen e Hazret Ibrahimit në veçanti, duke thënë: sa i erdhën miq, gjëja e parë që bëri ai ishte që u solli një ushqim të zgjedhur sipas mundësisë së tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur mori shpalljen e parë dhe kur u shqetësua nga kjo ngjarje, atëherë bashkëshortja e tij, Hazret Hatija radhiyallahu ta'ala anha, Allahu qoftë i kënaqur me të, sapo e dëgjoi këtë ngjarje, pa ngurim i pohoi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam virtytet e tij kryesore, duke thënë që pse do të shkatërroje Zoti, ose pse do të pse do të shkatërroje Zoti një njeri që ka virtyte të tilla, ose pse do të mbetet i pakënaqur ai nga një njeri i tillë. Njëri ndër ato virtyte që përmendi Hazrat Hatija ishte edhe mikpritja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra, mikpritja nuk është diçka e thjeshtë, por ajo është një ndër virtytet që kanë profetët. Sidomos detyrat me të cilat Mesihu i premtuar alayhis salam u ngarkua, njëra prej tyre është edhe mikpritja. Zoti i tha në një shpallje: kur të vinë mysafir, nuk duhet as të shqetësohesh e as të lodhesh. Tani edhe xhamati në tërësi, por edhe çdo individ i këtij xhamati është i përgjegjshëm për të kryer këtë detyrë të rëndësishme. Si nderon të mikun Mesihu i premtuar alayhis salam, si ai kujdese për të. Kjo mund të dallohet nga një ngjarje. Njëherë ai ishte i sëmur. Kur mori vesh që po vinë mysafir, me njëherë doli jashtë për pritje dhe tha: sot nuk kisha fuqi të vija jashtë, por nga që miku e ka të drejtën dhe ai bën mundim duke ardhur këtu, prandaj edhe unë për t'i dhënë të drejtën e tij dola jashtë. Miqt që vinin tek Mesihu i premtuar alayhis salam vinin për të përfituar nga shoqëria e tij, dhe vinin sepse ai veti kishte porositur. Ai vazhdimisht i porosiste që ata të vinin shpesh tek ai. Sot miqt që po vinë ose që do të vinë në ditët e ardhshme, edhe ata po vinë sipas porosisë së Mesihut të premtuar alayhis salam për të përfituar nga sistemi i trajnimit që ai ka ngritur në formën e kësaj gjallëse. Ata po vinë për të marrë pjesë në gjallëse saranën që nisi Mesihu i premtuar alayhis salam, duke i këshilluar antarët e xhamatit që kanë mundësi që të marrin pjesë në të. Kështu që miqt që po vinë në këtë mënyrë janë miqt e Mesihut të premtuar alayhis salam. Dhe për ne dhe për çdo vullnetar është nder të shërbejmë me të gjitha mundësitë këtyre mysafirëve. Me shpresat që vinë ata këtu, duhet t'u aplotsoni. Miqt që vinë për gjallëse salanën, në përgjithësi vinë vetëm për gjallësan dhe kështu vinë vetëm për disa ditë dhe kthehen. Dhe si që tregova, vinë nga të gjitha anët e botës, për arsye se kjo është një gjallëse ndërkombëtare. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: jepja një mysafirit të drejtën që meriton. Ai gjithashtu sqaroi: kjo e drejtë e tij është mikpritja për
3 ditë. चंद दिन की नवाजी नहीं थी, बल्कि मुस्तकिल मेहमान नवाजी होती थी. Por çfarë ishte niveli i mikpritjes që bënte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam? Mikpritja e tij nuk ishte आयत में आता है për vetëm për disa ditë, जो 3 por ajo ishte e përhershme, e vazhdueshme. वसल्लम के Rrëfehet që ata që qëndronin pranë derës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për të mësuar fen prej tij, dhe kështu quheshin mysafir të përhershëm të tij, si i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kujdese për nevojat e tyre dhe si u bënte mikpritje. Ka një rrëfim të gjatë nga Malik bin Abi Amir, अब्दुल्ला के पास गया और në të cilin ai thot: कि ए अबू një njeri shkoi tek Talha bin Ubejdullah dhe i tha: कि तुम सबसे ज्यादा रसूलुल्लाह a nuk she që ky njeri, domethënë Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, सुनने को मिलती हैं di hadithet e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam më shumë se të gjithë ju? उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Ne dëgjojmë hadithe të tilla prej tij që nuk dëgjojmë nga ju. नहीं सुनी. Ai u përgjigj: ये है as pak nuk e vënë në dyshim. इनके पास कुछ भी नहीं था. Ai dëgjoi prej të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam fjalët që ne nuk i kemi dëgjuar. Arsyeja e kësaj është që ai ishte nevojtar dhe qëndronte si mysafir pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. और हम रसूलुल्लाह Dora e tij ishte me dorën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ne ishim të pasur dhe shkonim tek ai herë në mëngjes, herë në mbrëmje. जिन्होंने दीन को दुनिया पर Pra, këta njerëz ishin të tillë, सब कुछ भूल गए. të cilët fesë i dhanë përparësi mbi botën, मुस्तकिल मेहमान बन गए. madje harruan gjithçka tjetër dhe u bën miq të përhershëm të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. किस तरह क्या हाल होता था उनका. Ka rrëfime që tregojnë se çfarë ishte gjendja e këtyre miqve. Ata nuk bënin asnjë kërkesë. मेहमान नवाजी का हक Madje हजरत सल्लल्लाहु अलैहि ata वसल्लम फरमाया करते थे. ishin të shtrirë atje. तो हुरैरा का जिक्र आया है इनके Ishte i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ai që e plotsonte, के फाके से përmbushte detyrën e mikpritjes. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu tregon: उस मौके पर një herë ai ishte i uritur nga shumë ditë. हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी ये हालत देखी Është një rrëfim i gjatë. तो घर तशरीफ ले गए. हजरत Kur e pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjendjen e tij, वहाँ गए घर में ai shkoi në shtëpinë e tij, आया हुआ था. e mori edhe Abu Hurairën me vete. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Në shtëpinë e tij kishte ardhur "आओ, जितने भी साहब सुफा बैठे हैं një tas सबको बुला लो." qumshti. इनकी भूख से बुरी हालत थी. कहते हैं मैं Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu i tha i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: सब बैठ गए. thiri gjithë ata që janë jashtë मुझे कहा कि दाएं nga ashabu sufa. Pra Abu Huraira radhiyallahu anhu thiri edhe të gjithë u ulën në shtëpinë e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam si një rreth. पहला हक मेरा है. और जिस तरह Abu Huraira thot që unë isha kaq i uritur sa që mendova që nga do të dali ky qumësht, मेरे दिल की क्या edhe mendova se खत्म हो जाएगा और mua më të kon më së pari që unë ta इतनी बेचैनी pi भूख की. nga ky qumësht. Por हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्योंकि i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam बरकत पड़ी गई थी. i dha kupën बरकत से e qumshtit Abu Hurairas dhe tha: fillo nga djathta, मेहमान jepi secilit. इस तरह मेहमान नवाजी होती थी कि हाँ सल्लम खुद अपना भी ख्याल Edhe Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu duke i dhënë secilit, इन लोगों का pastaj ख्याल फरमाया करते. në fund edhe piu vet. बस ये वो लोग थे Pra këta ishin mysafir इल्म सीखने की të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. वजह से अपना सब कुछ कुर्बान कर चुके थे Këta ishin और मुस्तकिल ata të cilët kishin sakrifikuar gjithçka për të mësuar fen, के पास edhe kishin qëndruar pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sot दीन से ne nuk kemi një gjendje të tillë, por हमारे सुपुर्द हुए हैं. në Gjelsa Selana mysafirët po vinë मेहमान नवाजी po me këtë qëllim. हमारा फर्ज है. Për këtë arsye, mikpritja për të është detyra jon e parë. इस्लाम ने जलसे में शामिल शमूलियत को Siç u tregova, दीनी गरज ही Mesiu premtuar al-Islam ताकि e ka quajtur pjesëmarrjen në këtë gjelse si një ndër qëllimet e fesë, ये हकीकी मोमिन në mënyrë बनने वाले që
njerëzit të mësojnë fen, मेहमान जो हैं edhe të bëhen besimtar të vërtet. Prandaj, फर्ज है këta miq और që do të vinë, है shërbimi ndaj tyre është detyra jonë. हुक्म के Kjo është urdhër prej Zotit, और सुन्नत पर është edhe praktika e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por është edhe porosia e Mesiut të premtuar alaihi salam. Siç u tregova, जमाने में Mesiu जैसा कि मैंने कहा Mesiu të premtuar alaihi salatu wasalam हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के स्कूल i u dha बड़ा अहम काम किया गया है detyra e mikpritjes. बस इस लिहाज से भी Pra, edhe nga ky këndvështrim, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के कामों की सरअंजामदही के लिए për të përmbushur आप detyrën e Mesiut të premtuar alaihi salatu wasalam dhe për të bërë फर्ज बनता है shërbëtor të tij, जो स्कूल मेहमान नवाजी का हमारे स्कूल जो काम मेहमान edhe ne duhet ta plotësojmë këtë detyrë नवाजी आसमान में të mikpritjes në mënyrën më të shkëlqyer. अलैहिस्सलाम के ज़माने की मेहमान नवाजी के भी Do t'i tregoj disa ngjarje जो शख्सों ने भी të jetës së Mesiut të premtuar alaihi salam për mikpritjen. Ndoshta i keni dëgjuar, por sa herë i lexojmë apo dëgjojmë, na spikatet gjithmonë ndonjë gjë e bukur. और यह सुनने के बाद एक नया पहलू उभर के सामने आता है Për vullnetarët gjithmonë ये ka mësim बाज़ वाक़यात në këto ngjarje në të jetës së Mesiut të premtuar alaihi salam. बाज़ दफ़ा Disa herë, për shkak të kohës së pakët या किसी ose për ndonjë arsye tjetër, काम का vullnetarët मेहमान को जल्दी होती janë në nxitim, है जब मेहमान sidomos खाना खा रहे हैं kur mysafirët hanë bukë. सामने ऐसा इजहार हो जाता है Nëse ndodh në një veprim i tillë, मेहमान को ai shkakton या बुरा लगता है një farë mospëlqimi tek miqt, सामने बाहर मुनासिब नहीं gjë që është e papërshtatshme. बाज़ दफ़ा Dhe disa herë, për shkak se pas bukës fillon programi i gjelsës, कारकुन को जल्दी होती vullnetarët nxitojnë në mënyrë që miqt të kthehen sa më shpejt në sallën e gjelsës për të ndjekur programet e mëtejshme. हाँ कारकुन जो है जल्दी कर रहे होते हैं कि मेहमान जल्दी खाना खाएं और जाएं तो जो वाक़या Dhe ngjarjen që dëshiroje t'ju tregoje, që kam zgjedhur t'ju tregoje, na tregon kjo ngjarje se çfarë etiketash ne duhet të kemi gjatë shtrimit të ushqimit, नवाजी के जो अखलाक होना चाहिए çfarë virtytesh duhet të kemi për mikpritjen. बयान किया Hazrat Mia Khairuddin sahibi Sekwani radhiyallahu ta'ala anhu tregon, कि मैं अपने गाँव një herë unë udhëtova nga fshati im për në Kadian. जब मैं गोल Kur i u afrova dhomës së rumbullakët, कमरे में माँ चंद Mesiu i premtuar alaihi salam ishte duke ngrënë bukë së bashku me disa miq të tij नाम किया në atë dhomë. Hyra brenda edhe unë, उसके साथ फरमाया Hazuri me shumë gëzim më tha, दिन साहब e jani Mia Khairuddin sahib, të ham bukë. मैं इसको खाना खा Unë kisha ngrënë bukë pak më parë. किया कि हुजूर में खाना Ndaj thash, Hazur, kam ngrënë. नहीं खाना Ai më tha, jo, e jani të ham bukë. Unë u ula, njerëzit gati kishin përfunduar së ngrëni, edhe Hazuri kishte mbaruar, por Mesiu i premtuar alaihi salam gjithsesi kërkoi dhe gjeti bukë dhe gjell për mua. तो मुझे सानी छोटी Hazrat Kalifi i dytë atëherë ishte i vogël, के साथ खाने edhe ishte ulur pranë Hazurit. वाला बर्तन Hazuri ma vuri përpara edhe gjellën e tij. कर दिया Fillova të haja, खाए थे कि kisha ngrënë vetëm disa kafshat, ndërkohë erdhi Mia Ghulam Muhyiddin sahibi, i cili ishte vëllai i gjiri të kalifit të parë të Mesiut të premtuar alaihi salam. में जो मेरे आगे बर्तन था Ai filloi të mblidhte pjatat dhe mbeturinat nga sofra dhe në nxitim e sipër, edhe mua ma mori pjatën. Kur Mesiu i premtuar alaihi salam अल्फाज e vuri re की मियां këtë gjë, दिन साहब थे i u tregua i ashpër Ghulam Muhyiddinit, pse ai ma mori pjatën. इनके आगे से Ai mbeti i shqetësuar. कि मैं Edhe unë nuk kisha fuqi të ndërhyja, duke thënë se Hazur nuk ka problem, jam ngopur e tjetera. बर्तन तो उस Ai i shkreti ma vuri prap pjatën dhe unë fillova ushqimin, मैंने भी खाना por Mesiu premtuar alaihi salam i tha, mos e hiqni sofrën derisa unë nuk ju them. दस्तरखान नहीं
Unë hëngra edhe ca kafshat buke. Pastaj Hazuri porositi të hiqe sofra dhe porosia u zbatua. तो ये एक वाकया है Pra, kjo është një ngjarje कि मेहमान që कोई खाना tregon तो उसको आराम से që mysafirët अगर miku नमाज या kur është duke ngrënë bukë, atëherë ne duhet t'i japim kohë. कारकुनों को भी जल्दी होती है Edhe sikur të fillojë programi i gjelsës, ताकि जल्दी edhe vullnetarët në përgjithësi zakonisht në këtë kohë janë në nxitim, अगर कोई डेट आ भी गया फिर उसको तसल्ली से por nëse ndonjë mysafir ka ardhur me vonesë edhe është duke ngrënë bukë, atëherë duhet t'i japim kohë. कि नमाज में इतना वक्त रह गया है Vetëm atij le t'i themi me fjalë të buta që जल्दी जल्दी ka pak kohë për namaz ose ka pak kohë për program, प्लेटें उठा ली जाएं por मेहमान nuk duhet të ndodhë që vullnetarët të fillojnë t'u marrin pjatat, jo në asnjë mënyrë. फिर अपनी मेहमान नवाजी के मयार क्या थे जो तुम देखा अपने मानने वालों से क्या तो Pra, e dëgjuam çfarë ishte mikpritja e Mesihut të Premtuar alayhis salam, चाहिए इसका इजहार por edhe një ngjarje tjetër që tregon se çfarë priste Mesihu i Premtuar alayhis salam nga antarët e xhamatit të tij. कि किसी मेहमान को तकलीफ ना हो बल्कि इसके लिए हमेशा ताकीद करता रहता हूँ Mesihu i Premtuar alayhis salam thotë, मेहमानों को आराम दिया जाए gjithmonë kam mirak që të mos shqetësohet ndonjë mik. आईना के नाजुक होता है Madje vazhdimisht u tërheq vërtetjen antarëve, që ata t'i mundsojnë rehatin me të gjitha mundësitë e tyre mikut. मेहमानों के साथ खाना खाता Zemra e mikut është e brisht, हमारी ने तरक्की की sa një pasqyrë dhe me një prekje të lehtë thyhet. Më përpara kisha praktik që edhe vetë ushqehesha së bashku me mysafirët, por që kur u smura shumë, sa që u detyrova të mbaja pehriz, atëherë unë nuk e vazhdova më. हैं उनके वास्ते अलग Nga ana tjetër, numri i mysafirëve u shtua kaq shumë sa që nuk kishim as vend. Prandaj u detyrova të haja veç. Nga ana ime të gjithë janë të lirë të më paraqesin shqetësimin e tyre. बातों को अपने सामने रख Disave që mund të jenë smur, mund t'u jepet ushqim tjetër. खाना खिलाने वाले कारकुन नहीं Në këtë udhëzim, gjërat që na tregoi Mesihu i Premtuar Islam janë shumë të rëndësishme. कुछ ताल्लुक है Të gjithë vullnetarët duhet t'i kenë parasysh këto, jo vetëm ata që shtrojnë, që punojnë për bukë, por edhe vullnetarët e sektorëve të tjerë. Se pari इसमें आने वाले मेहमान që në këtë fragment Mesihu i Premtuar Islam, gjëja e parë që tregon është që ne duhet t'i mundsojmë mysafirët rehatin, क्योंकि इससे भी मेहमान jo vetëm në bukë, कोफ्त उठाने por edhe në fjetje. और शिकायत आती रहती हैं Për shembull në kontrollin e trafikut, दूर से आना पड़ा edhe atje nëse nuk kujdesemi, krijohen probleme. वहाँ से जो बस Mysafirët tregojnë shqetësime, erdhëm nga larg, nuk gjetëm vend parkim, इतने लेट हो गए इस तरह harxhuam shumë kohë në rrugë, nuk kishim automjete e kështu me radhë. काफी इंतजाम होना चाहिए अच्छा इंतजाम होना चाहिए और सफाई की तो तवज्जो भी होनी चाहिए Edhe banjet duhet të jenë të pastra, sepse pastërtia është e nevojshme, सामने रख edhe ये इंतजाम देख लेना चाहिए edhe në këtë aspekt mysafiri nuk duhet të mbetet i pakënaqur. इंतजाम है रास्तों पर Pastaj duke marrë parasysh të metat e viteve të kaluara, मेहमान आते हैं gjithmonë duhet të krijojmë përmirësime. माजूर अफराद के लिए Pastaj organizimi në kontrollin e hyrja tek porta, pra इसी तरह rrugët duhet të jenë të lira, sidomos për jo ahmedianët dhe për njerëz me aftësi të kufizuara, बारिश ata të mos spresin tek portat. फरमाई है Për ta duhet të keni një sistem të veçantë për gratë që kanë fëmijë. Edhe ato nuk duhet të shqetësohen, sidomos nëse ka shi ose ka ndonjë problem tjetër. Një gjë tjetër që tha Mesihu i Premtuar Islam në këtë fragment, tha zemra e mikut është e brisht sa një pasqyrë dhe me një prekje të lehtë thyhet. Pra duhet të kemi shumë kujdes për këtë zemër të brisht. की वजह से शिकवा Nëse kujdesemi mirë, në përgjithësi nuk dalin ankesa. है जो मुनासिब Por, nëse ndonjë mik për shkak të natyrës së tij ankohet për diçka ना के आगे से जवाब dhe thot diçka खास तौर पर që është e papërshtatshme, atëherë vullnetarët duhet të tregohen të duruar प्यार dhe jo t'i përgjigjen me ashpërsi. जरूरी है
sidomos vullnetarët e sigurisë. Ata duhet të punojnë me shumë dashuri. और बाहर Disiplina është e nevojshme edhe brenda edhe jashtë sallës së gjallësës. और आजकल के हालात में तो Po ashtu edhe siguria, खास तवज्जो की जरूरत है। sidomos gjatë kësaj kohe. ऐसा अंदाज अख्तियार किया जाए Rrethanat në këto rrethana बात को sigurin duhet të kemi shumë të lartë, por mënyra duhet të jetë e tillë që nuk i shkakton shqetësim atë. Nëse ndonjë gjë bëhet më shumë बजाय इसके më shumë serioze se sa duhet, atëherë çështja menjëherë duhet të parashtrohet oficerëve përkatës në vend të përgjigjeni me ashpërsi mikut. होता है और Sidomos लेकिन बात me mysafirët jo ahmedian, नहीं जानते लोग në përgjithësi përpiqemi të kemi sjellje sa më të mirë ndaj tyre, por disa që nuk i njohin edhe mund të bëjnë ndonjë gjest të papërshtatshëm. Kjo mund të evitohet बहुत से लोग क्योंकि जलसा देख nga ata atëherë kur ata të përpiqen të kenë sjellje të mirë ndaj të gjithëve. लाख देखते हैं तो उसकी वजह से Shumë nga ata vetëm duke parë virtytet tuaja ndikohen për mirë. अच्छी तबलीग भी है। पहले तो जब तादाद थोड़ी Pra, थी जैसा कि हज़रत ने फरमाया Virtytet e mira हज़रत मसीह अलैहि bëhen सलाम edhe shkas për एहतमाम भी फरमाया një përhapje të mirë mesazhi. और उनके साथ खाना भी खाते थे लेकिन फिर तादाद की ज्यादा Siç u tregova, बनी Mesiu premtuar selam më përpara kishte praktik kur nuk ishin shumë njerëz, अलहदा edhe ishte i mirë nga ana shëndetësore vet ai ule bashkë me mysafirët ताला के फजल से gjatë bukës, जमात por की तादाद kur बहुत u shtua numri i mysafirëve shumë, atëherë ai filloi इस्लाम की नुमाइंदगी të hante bukë edhe veç. दूसरे वक्त के लिए मुमकिन नहीं है Tani me bekimin e Zotit, बैठकर खाना खाया numri i xhamatit është rritur shumë ख्याल रखा जाए बराह रास्त dhe सूफियात और भी ज्यादा si Mesiu premtuar selam edhe për kalifin e kohës nuk është e mundshme që edhe ai मेहमानों të से मिलना ushqehet bashkë me mysafirët, sepse ai ka angazhimet e tij. इसलिए ये निज़ाम कायम किया गया है कि हर शोबा Kalifi drejt për drejt të kujdese për çdo mysafir. Në këtë kohë kjo nuk është e mundur. Unë shtuar और अपनी जिम्मेवारी takimi me mysafirët në vetvete është një detyrë e kalifit. Janë edhe detyra të tjera. Për këtë arsye është ngritur ky sistem që çdo sektor të kujdeset me të gjitha mundësitë e tij për mysafirët है कि मेहमानों edhe të përmbush detyrën e tij me përgjegjësi të plotë. बस हर कारकुन अपने आला Kalifi उन्हें दिखाने की beson tek vullnetarët और इसकी बहुत dhe çdo vullnetar duhet t'ia përmbush besimin e kalifit. एहसास होता है कि ये लोग खुली हवा Kalifi ka besim që vullnetarët इसलिए इनके हर किस्म के do të punojnë mirë dhe do të kujdesen sa më mirë për mysafirët. Prandaj çdo vullnetar duhet të përpiqet të tregojë के मयार भी virtytet e tij të larta. बस हर Të gjithë mendojnë që të gjithë ata që po vinë këtu mendojnë që ju jeni afër kalifit. Prandaj बल्कि नमाज ata shpresojnë në çdo aspekt keni nivel të lartë, और बाकायदगी भी edhe në adhurim, इन दिनों खास edhe në veprat e mira, edhe në virtytet. तौर पर इत्माम होना चाहिए Prandaj çdo vullnetar duhet të ketë parasysh आला që detyra e tij nuk është vetëm këtu për gjallësën, ओहदेदार का जो por ai duhet të kujdeset edhe për namazet e tij, लेकिन जलसे के दिनों में që t'i fal ato në kohën e tyre, të kujdeset për veprat e tij të tjera, रबा के जलसों ai të ketë virtyte të larta. में ये जलसे होते थे Në fakt, kjo gjë është diçka që duhet të realizohet gjatë gjithë kohës, por gjatë gjallësës kjo duhet të spikatet edhe më shumë. चाहे वो खिदमत के लिए अपने नाम पेश किया या नहीं किया Kur ju këshilloje, इन नसाई पर अमल mendja më shkon edhe në të kaluarën, पूरी कोशिशें होती थी në organizimet e gjallësave të Rabwas, लेकिन बहरहाल pra të Pakistanit, जलसे नहीं होते kur kalifi i kohës na këshillonte. अहमदियों को रबा के लोग Çdo ahmedian i Rabwas, अहमदियों को भी दुआओं में याद रखने के अल्लाह ताला qoftë ai që paraqiste veten për shërbim, apo dikush tjetër, apo ndonjë banor tjetër i Rabwas, i zbatonte ato porisi.
bëheshin shumë përpjekje nga जैसा कि मैंने कहा Ahmadianët, कि इसमें कोई शक नहीं por tani atje जमात हर साल Gjalse Salana nuk bëhet për shkak të shtrëngimeve मेहमान që janë bërë atje nga jo Ahmadianët. हर कार Lutuni për ta që Zoti इसका हक e, खुदा करने की कोशिश करता है tua lehtësoj këto एक वक्त gjëra. जब कहा Si që tregova që padyshim gjemati i Anglisë në Gjalsa खाना के इंतजाम संभालने की përpiqet maksimalisht ताकत नहीं për të përmbushur detyrën e mikpritjes. और मर्द Çdo vullnetar përpiqet për këtë. रहमत ताला Padyshim. हिजरत के शुरू चंद सालों तक Por ishte një kohë kur thuhe के लिए që gjemati i Anglisë nuk është i aftë të përballojë organizimet e Gjalses Salanës. जो मदद Për disa vite me radhë लेकिन अब e, अल्लाह ताला के फजल gjatë kohës së kalifit të katërt, pra në fillim të kalifatit të tij, vinin njerëz me përvojë nga qendra e xhamatit këtu, काम से अंजाम të cilët ju ndihmonin në punët e Gjalses. से ये जो कमी थी वो Por पूरी हो चुकी tani edhe oficerët, कमी की वजह edhe vullnetarët të tjerë इस janë mjaft të trajnuar, edhe की वजह से e kryen detyrën në mënyrë të shkëlqyer. मजीद आजिज़ी पैदा होनी चाहिए Në këtë aspekt, pra, kjo mangësi बस इसकी tashmë कोशिश तो जरूरत është larguar. अल्लाह के फजल से Por ju, अफसर साहब nga që e keni larguar këtë mangësi, रिपोर्ट आती है रोजाना nga që e keni përmirësuar veten, लगता है कि बड़ी गहराई में जाकर माशाल्लाह nga që jeni bërë më shumë mjeshtër, और काम हो duhet të bëheni më shumë të përulur अल्लाह ताला सब कारकुनों को तो dhe duhet të keni shumë kujdes për këtë gjithmonë. अपनी ड्यूटियां अदा करने Me bekimin e Zotit, raporti që më vjen çdo ditë nga oficeri i Gjalses Salanës tregon में कहना चाहता që po bëhen përpjekje për të rregulluar gjërat deri në thellësi. हूं की वजह से ज्यादा तवज्जो Allahu mundsoft të gjithë vullnetarëve që ata të shërbejnë në mënyrën më të mirë, edhe burrat, बिना कॉम्प्रोमाइज हो सकता है edhe gratë, edhe fëmijët. होना चाहिए लेकिन साथ ही दूसरे के जज्बात का ख्याल भी रखना जरूरी Një gjë tjetër dëshiroj ta theksoj sot, siç u tregova në këtë kohë, i kushtohet më shumë vëmendje sigurisë për shkak të rrethanave. Dhe kjo është një gjë shumë e domosdoshme. को संभालना Nuk mund të bëhet asnjë lehtësim apo kompromis në këtë drejtim. है उन अहमदियों As nuk duhet të bëhet. मान लाते हैं Por gjithashtu duhet të keni kujdes लाना për ndjenjat e mysafirëve. ये कहना चाहता हूँ कि Gjatë gjalsës, लाना है उनके बारे vullnetarët e sigurisë nuk duhet ta marrin ligjin në duart e tyre. Me mençuri duhet të zgjidhin gjërat. ताकि बाद में Lidhur me këtë, मान लाने वाले अहमदियों को शिकवा हो dua t'u them atyre ahmadianëve पैदा हो गया që sjellin होने से रोका गया ose वजह थे dëshirojnë të sjellin mysafir से इनकार कर që ata ta njoftojnë sektorin përkatës paraprakisht për të dhënat e mysafirëve që dëshirojnë të sjellin, परेशानी और एम्बैरेसमेंट का बायस që më vonë të mos kenë ankesa as ahmadianët që sjellin mysafir, pra क्योंकि në mënyrë që ata të mos thonë se mysafirëve të tyre u janë ngritur shumë pengesa, vullnetarët e sigurisë i vonuan kot ose i refuzuan pa arsye të hynin në gjalsa etj. बकायदा हो Në fakt në këtë rast edhe mysafiri që vjen shqetësohet shumë. प्रोसेस है इसमें से Prandaj पहले गुजरना चाहिए kujdesuni për këtë. Organizatorët nëse nuk kanë informacion për dikë, ata janë të detyruar të hetojnë rreth tij. के साथ देना जरूरी थी इसलिए Prandaj më mirë që këtë punë ta mbaroni më përpara. अब एक हफ्ता है अगर Kjo këshill, किसी मेहमान को लाना है तो उसका पहले इंतजाम कर लें क्योंकि बाद edhe pse nuk ishte për vullnetarët, por ishte e tillë që më duhet ta përmendja sot इंतजामिया किसी वजह से në mënyrë që kjo punë të kryhet më përpara. समझना चाहिए लोगों को और शिकवा नहीं करना चाहिए Tani, përderisa keni një javë kohë në dispozicion, हुकूमत से prandaj bëjni këtë punë, कोशिश करनी sepse më vonë më vijnë letra, ankesat. और यही आला अखलाक हैं जिनको हमें दिखाना चाहिए Por nëse organizatorët për ndonjë arsye refuzojnë të pranojnë dikë, atëherë duhet të keni mirëkuptim me ta, edhe nuk duhet të ankoheni. मेहमानों को लाने वाले अहमदियों Edhe organizatorët duhet të zgjidhin problemet e tilla me mençuri të plotë, कि दुनिया के अमूमी në mënyrë që të
mos kena ankesa. Ky quhet në fakt virtyti i lartë që duhet ta shfaqni. बाज़ तबके की जो सोच है और जो हालात हैं शरारती उनसर जो है Veç kësaj, dua të them hapur edhe një gjë tjetër. नुकसान पहुंचाने Ahmedianët që sjellin mysafir jo ahmedian, duhet të kenë parasysh se çfarë janë rrethanat e botës sot. Dhe edhe faktin që kundërshtarët e xhamatit sa shumë po përpiqen që t'i sjellin dëm xhamatit. तरह से तसल्ली के बाद और पुराने ताल्लुकात वाले जो हैं उनको Elementi i dashakeqës është gjithnjë më aktiv. Prandaj nuk duhet të sillni मामला तय कर me njëherë në gjellëse dikë që sa po keni njohur. इस बात की तरफ Nuk duhet të tregoheni naiv në këtë aspekt. Duhet të sqaroheni mirë se kë po sillni këtu. Madje duhet i sillni ata miq që njihni prej kohësh. को Edhe këtë, siç u tregova, और इसके लिए duke i njoftuar organizatorët paraprakisht. अपनी खिदमत पेश करें और बजा लाएं Në fund dua të përsëris edhe një herë कुरान की तौफीक अता që shërbimin ndaj mysafirëve të Mesiut të premtuar alayhis salam दुआओं पर बहुत जोर दें konsiderojeni si bekim për veten. हर लिहाज से बरकत फरमाए और तमाम इंसामात बर वक्त मुकम्मल Dhe për këtë और përpiquni më shumë se përpara, जो paraqituni më shumë se përpara për të bërë sakrificë në këtë drejtim. Allahu ua mundsoft të gjithë vullnetarëve këtë gjë. Mbi të gjitha, kushtojeni më shumë rëndësi lutjeve. Allahu e bekoft gjallësën në çdo aspekt dhe të gjitha organizimet të kryhen në kohë dhe në mënyrë të shkëlqyer nga vullnetarët. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر